Mozi ka një mesazh për Loredanën, u mund të jem çdo gjë përveç një babaj kesh. Pas ndarjes nga njëri tjetri, Mozi dhe Loredana nëpërmjet teksteve të tyre kanë akuzuar njëri tjetrit që nuk janë prindrit perfekt për hanën e tyre të vogël. Loredana nga ana tjetër thotë se Mozi zgjodhi paratë përpara fëmijës së tij, ndërsa reperi nga ana tjetër thotë vajzës një këngë kushtuar saj se kur të rritë do t'ia shpjegoj të gjitha. Së fundmi Mozi e ka rikthyer këtë çështje të nxehtësisht në qendër të vëmendjes. Ai ka postuar një story në Instagram, të cilën më pas e ka fshirë ku thumbon Loredanën. Mund të jem shumë gjëra, por një babaj keq nuk do të jem kurrë dhe nuk kam qenë kurrë.